Dy skuadrat më të mira të basketbolit për meshkuj në vendin tonë, Teuta Basket dhe Tirana, do të përballen ditën e shtunë në një super ndeshje që pritet të dhurojë spektakël. Në kuadër të Ligës Unike, ditën e shtunë në Durrës, në Pallatin e Sportit Ramazan Njala, ora 18, zhvillohet ndeshja me ekipin e Teuta Basket dhe ekipin e Tiranës. Djemë të detit presin në shtëpi ekipin e Tiranës, ndërsa ndodhen në krye të renditjes, ndërkohë që parashikohet një super përballje. Ftojmë tifozërinë dursake të mbështesin ekipin e saj të zemrës, krenarinë e qytetit. Hyrja do të jetë e lirë.